Tamam. Selamu aleykum, përshëndetje të gjithëve. Edhe sot e njëjtë. Të vështirësohet jeta e frima të mbet në fyt. Kërkojmë shikimet që të ndryshojnë jetën rënjësisht. Kërkojmë një ndryshim, një drejtësi duam të kemi. Por bota e mbetur djallësi, vetën të klajmi si e gjeni. Dëgjojmë dëshara rreth vetës, që të të ndisin shumë. Fillon shpirti rënkon në heshtje, por s'don të prishi punë. I mendon gjithë si vetja, por vetja gjithë nuk janë. Ecë në botë për vetën, të tjerët s'të lënë. Më ngushtohon rrugët, e vetë me si t'ja nisi. Çdo kush po i qan hallet e veta, e askush s'bëhet lotu i ty. Në është bë edhe më e vështirë ndalja, shikimi në shikimin tjetër. E kem të vështirë pjesën, ku ndjenjat bëjnë të vetën, ku nuk mundemi, ta ndalin zemrën. E kem të vështirë ecjen, ku nuk dim drejtimin. Vështirësi pas vështirësi e asesi kuptimin. Nuk ndale zemra, por zemra s'ton të qaj. Në realitet, a duhet të qaj? Të qaj për ata që s'bajnë? Për ata që ëndrat i morën, e për ata që në jetë të vetë me të hovën. Asa mundime ka kjo zemër, e pyetje pa rend. E di, nga të mirat e kemi, prandaj flasim pa dert. Keqësisht, edhe sot jemi të njëjtë. Edhe sot, është po e njëjta erë. Edhe pse fuqia e saj është drejtë, prapë është e njëjta ndjenjë. Kaluan vindet, ne jemi në vendin e njëjtë. Ndryshimi nuk prek, ku shikimet drejtohen brapa e kujtimi kërcet. Po në këtë dit, do jetoj me ndjenjat e të kaluarës. Andaj, as gjës më ndalë të them, se dhe sot dita që nga një. Edhe sot, mallit të mbërthem. E ne kërkojmë një ndjenjë të re. Një faqe që prek letë të ndryshimet e jetës. Një si që vjetë shetas të bukurat e vetës. Por s'na lanë, këta kujtimet e të vjetës. Për jetën, e dim të gjithë se diçka do na binte, por as njëherë si ja pranojnë vetës, se te rrisive do na binte. Faleminderit për dëgjimin.